Në zgjedhjet që u mbajtën të dielën në Shqipëri, nuk ishin të pakt që votuan edhe qytetarët nga Kosova, në mesin e tyre edhe një numër i theksuar i politikanëve. Këtu hyn edhe kryeministri i vendit Albin Kurti, kryetar komunash, ministra e deputet. Analistët këtë e shohin si ndërhyrje të Kosovës në zgjedhjet në Shqipëri. Sipas tyre, kjo mund të ndikojë në raportet ndërmjet dy vendeve me të ardhmen. Edhe zëdhënësi i qeverisë pati një kundërreagim për këtë çështje pas mbledhjes së sotme të ekzekutivit. Mëngjesi së dielës e gjeti kryeministrin e Kosovës në Shqipëri. Pasi ka edhe në shtetësinë shqiptare, Albin Kurti hodhi votën e tij në zgjedhjet parlamentare të 25 prillit. Veç Kurtit, në Shqipëri votuan edhe ministri Libor Naliu, kryetar komunash Siramiz Ladrovci e Shpejtim Bulliqi, deputet e ish ministra. Këtë fakt po e shohin me sy kritik njësit e çështjeve politike në Kosovë. Analisti Zekiria Shabani shprehet se pjesëmarrja e Kurtit në zgjedhjet në Shqipëri mund të ndikojë në raportet ndërmjet dy shteteve. Kryeministri i Kosovës shkon me eskort të thëtë zyrtare, me kry obligimin e ti qytetar, që diçka që aje ka kritiku në vazhdimësi para ordens në pushtet. Po aje që ka ndodhë dje është fillimi i asoj përçarjes politike dhe rivalitetit të madhë politik mes Kosovës edhe Shqipëris. Për Dritro Arifin, veprimet e tila mund t'i dëmtojnë edhe raportet e Kosovës me partnerët ndërkombëtarë. Por një kryeministër në një vend tjetër, voton në një vend tjetër, është edhe interferim në fund të brendshme të atij shteti. Pavarësisht se si e perceptojmë ne në Kosovë, ata në Shqipëri mund ta shohin si një interferim në fund të brendshme. Sepse gjithmonë po flasim për pozicionin e martor të shtetit në Republikën e Kosovës. Ajo është institucioni kryeministrit. Unë mendoj që ka qenë një gabim amatoresk politik dhe jo i matur mirë nga aspekti strategjik. Një përgjigje për këto kritika e ka dhënë edhe zëdhënësi qeverisë për parim kryeziu. Po ashtu do ta kemi parasysh që po të ishte mundur proceduralisht që kryeministri të votante si qytetar me shumë dëshirë dhe ta bënte, por një gjë e tillë është e pamundur për shkak të protokolleve shtetërore për sigurinë. Në lidhje me këtë çështje, gjatë ditës së djeshme kishte reaguar edhe raportuesja e Kosovës në Parlamentin Evropian Viola von Kramon. Por për votimin e Kurtit nuk kanë pranuar të komentojnë as Lulzim Basha apo Edi Rama në Shqipëri. Ky i fundit ka thënë se për Kurtin do të flas pas 26 prillit.